Hola amigos, jemi në video në rejto gësës, në lojen Among Us, dhe sot do jetë një video mjaft argëtuese, plot emocion dhe tratisin ato filmat turke. Let nisim! O, gësë! You stupid, ai! Kjo po bëna të trending që... Në regu, nisim lojen, nisim... 3... 2... 1... Hello. E, si ishte ajo? Halidara me kobure. Jo, si ishte ajo në filmi? Hello, si kishte ajo? James, Brandon James. Jo, në ajo me kukullën. Me kë kukulla? E bre, për atë Goosebumps, që dim të ajo, hello. Goosebumps. E, në atë autorin që... E, Arova, si e kishte? O, kush diqë? E pash në Med Bay, jashtë Med Bay të pash. Ti bërë, jo, e bërë i kjo Sergja, kush është? Kush është to? Nuk e di. A tu e gjitha unë isha me Sergja? Një sigurt. In Med Bay, ajo është vend i Med Bay, aty në krevatet, ajo quhet. Po ishte në koridori asaj. Okej, do me thënë ti i verdi në regull, unë po. Të unë po vinja, do me thënë në reaktorit bënja tasket. What's with search? What's with qazim e... Po, neve po shkonim lartë. Këtë votojmë? Ky butter toast i pse hot skip? Atër atë do bëjmë. Pritin se më. Who was at the reactor? Ky stupid taj, këtë do bëjmë. Prit. E unë e vera, varja. Kë, grillin. Jo, you stupid taj, cian. Më duke se është grillin. Se tha skip. Se tha skip. Vërtet nuk kemi kshu, po pra mund të merem i vesh. Për shumë kush ishte ku. Nuk e di që të tha. Ja iku tost, iku. Kjo së shashu, e tregon kjo imposter ose jo? E më duke të tregon. Ah, ja ishte. E shikon, e gjetëm. Mirë për, ja edhe një kanë gjellur. Shumë e thisht. Edhe një. Se gjë është i mirë. Në regu. Në qofë se vërtet dhe ti e i mirë. I mirë jam, po. Atere, jemi tret të konfirmuar. Duhet të shikojmë për kë kemi titër? Ezeli më duke, apo Ezeli kështë e vdekur? Më këti, kush dish? Ky, you stupid eye, po bën këte. Po bën një task, më duke... Aha. Më duke se është ky, you stupid eye. Po të thash, unë atë votova. Vetëm a ishte. Ja, më vrit. Të bravi. Prit një sekund, do vetë të bejtë atë. Reportin. Kam një pyetje për këtë, you stupid eye. E mi bëha. Bravo. Këtë do eqim? Apo do t'i pesh pyetje? Të nëzirë unë, prit. Të nëzirë unë njërë këtë. I saw... Sian. Po dark green i ku? Jo. Doing... Si e ka atë? Doing... It's black! Pse me thonë në mua? Enti... Mos është qazim, jo! Jo! Po pse me thotë mua? Nuk e di. Ty është. Këdo ishim? Stupitaj? Atë, Sian. Po, stupitaj, oke. It's Sian. Êshtë Siani. Ito që sa budale... Mo që në mua! Sa budale... Moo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 
Shumë loj Dim? Shumë lëmsh. Okej, shkojmë. Më duke se e ti, po të shikojmë. Ja. Me vranë. Të vranë? Që tua? E, sigur të adhia që ishtë ai. Dead body. Isha dhe ka parë qazimin se kush yri titën në elektrikali. Se ka parë budalaj. A, qorë. Bobski. Kush të vrari? Nuk e them.
Po ti ishi keq më thuaj që të ta them. Puni keq jam. Keqe? Po jam imposter. Ai budalla i tjetër. Ai budalla. E marrvesh, e marrvesh, po kot venja. Kot pa lidhje. Black sas. Living weapon, I was, you pink, pink. Se pink, and black, thot. Black, no black. Sejgjo, bravo Sejgjo, kshu vazhdo. Pink, Iggy Popski. Black, black. Jo, e votovi dhe kjo, pinku. Evo, votoni. Speedrun, thot ky. Po qar speedrun-o juve do ishte një të mirë, budalli. Ta as nuk shikojnë. Berti, shpejt. Ah, iku, kush iku? Aho. Pinko, kush ti të budalli. Jak shamlar. Jak shamlar. Tashi do të votojnë ty, sa ti i thej që të votojnë Pinko. Po ata më njërë fola, nuk më kanë dalua, nuk janë ashtë të zjuar, bre. Mirë, mirë, Sergio e tha që ishte blako, kështu që mbaje mend kur të të thot prap. Ja, se besaj. Okej. Për mendimin tim vri Sergio se dhe umbësh. Okej. Sergio, here I come. Sergio is down. Iku. Po. Bravo. Tash i fitove, besaj. Dead body found. Where? Who? Purple and blue with me. Ja futi kot. E hëngre tashi. Tashi e hëngre. E zeli. Tani do me thën purple blue, ata të dy s'jan. O e zeli. E zeli. Near security. Bjorin që përpër e safe. O, pse aji? Pse aji, pse aji? Ha, jepi një arsye tashi. Okej, ja i gjeti kjo budala i tjetër, po të ndimon. A, ems... Just supposed to be the first one. E më shbet. Hit, shkojmë. Trust me guys, I'm not. Po ti e budala, ti ke skuadrë budala inshat. Portokalli ju thot që e ti, meru vesh. Iku. Edhe një vrasin ato e neve, fitojmë. Dy. Ska një e bëj unë, një e bëj ai tjetri. Po, po ti në të zjuar ata rinë aty, edhe juve nuk bëni do të zja. Ja, njeri pori, dy pori në këtu. Tre pori në këtu, nuk e fitoni do të. Ja, do vrasështi një, do të bëj report tjetri, do të votojnë ty jashtë. Ata të tre janë të sigur, i bje është ti, do unë bisni. Yeah! Yeah! Vrat 2 sa budale inqian, seriosisht. Jo, tëra 2 erë, a 3 e fare. Po një në filim e një në fund, tjorisht. Jo, jo, tëra. Po më një në filim e një në fund, po them. E mo, ti pse s'vjet. Ja të vrava ca meteore. Ca meteore, vrava ca meteore. Aha, ishtë sigur? Po. Ku janë meteoru ta? Këte nga anë e djathë fare. Ku? Nga e djathë ta. Në oksigjini? E, ja ta shkoj dhe një hartën si quet. Te weapon. Sure, po, në weapon, sigurisht. Download is complete. Qera? Download. Upload.
Më vranë. Është bluja, është bluja. Më vranë. Jo, nuk më. Jo, jemi bashkë. Nuk më kam vranë. Është ky. Mu afroa njëri. Është ky si. Oh. Është Siani, është Siani, është Siani. Siani. Po. Oh. Shiko që mos më bësh kot. Jo. Shepert. Në Call of Duty 2 i ligu. Duhet Teddy mos është ai. A po s'është Teddy? Kusha? Shepert. Shepert jo bre. Cianit e? Oke. Okay. Ato votova unë të shi. Oke. Okay. Ciani, ca mund të qëtë? Light blue? Jam si janë qëtë. Po e di në këta shqiptarët apo iqë? Dil? Si janë i është kjo ngjyra si boqel dhe hapë. Një që se dini. Qa po thonë këta bre? Ata e dinë. Berti! Kushë ngelli kjo? Pinku? Po. Qa ka vëna i numrin e telefonit ka vëna? Po bre, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 5, 8, 8, 9. Yes, jo, most, oh. Most, ti e, s'ka mund si. Jo, jo, se ik. Gazi, po me votove mua do, do më bisi shpejt. Si ani po bësh e shumë, di unë, po priste për ne aty, kështu që edhe unë votova të logikisht. Në rego, unë përbej, shumë uploade. Tani, besoj se... kur të bëjt prap do njësi që të më lidhemi, do me votojnë mua nga që unë thash ata. Por dhejta njës kam parë do një titër që më apën t'i dhjithin. Apën dritat, apën i mëj. Po pse si apën të dritat? Ha, të shiko. Do të vesh poshtë. Oke, okay. Një bera dritat. Pinku mund të më kishte vrarë, nuk më vravi. Oh, kush dish? Qazimi. Qazimi. Në të shkëm ku? Pink, thot. Oke, okay, pink. Pink, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Nuk jam unë, unë po bëja ato. Qa po bëja ti? Ka bujt dhe isha ngjitur me security, isha e kutiqka, edhe pinku zbriti nga lak, e mi. Ne. Jo, mëse ti po mendoj që isha unë. Ja, po duhet më japësh një suspect shumë të fort. Pa, unë të thash, ishin, nuk i kënë dritë të. Blake, why did you lie about Sian? Po të doni me votoni mua, nuk është e më thonë pse... Ose e ta bëkëtë, are you Lis? No, miku. Po, e tha shumë për Sian. Yes, e gjithë një. Okay. Në regu. Më thonë mua pse gënjeve, po di që vatë verdin, qa të bëjë? Është Sergioja, Sergj është titri. Sergioja, kam shumë dyshime për Sergjo. Sergj was do ta bëjmë. Ezeli është i mirë. Deshte të mbronte atë. Ezeli është i mirë, po mbushte fuel. Po pse ira? Okej. Okay. Ti do votojmë Sergjën? Ah, po mirë. Ezeli është i mirë, nuk e di, unë i mirë, ti i mirë, po ti jesh? Protecting. Ai është. Pink. Hello. Ose aju, ose pasaj është ky Light Greeny. Është aji, unë atë dhe votoj. Nuk më intereson se qarë thot titër. Regu. Po bez, kam shumë frikë, prap. Ti gjen. Jo, bre. Qa bëhet të qarë thonë? Skipeni këtë radhë dhe ndihmeni mua tek elektriku. Po s'ka visual task, e kemi bërë off në vatë, kështu që është ka është gënjeshtë. Kujdes, kujdes. There are no... Mund t'jetë dhe ky, light green.
votua njeri. Po, sa budale i që mund të jeni. Asnjë nuk iku. Po pse bre? Tashi na vran. Pa lidhje. E ke ti këtë? Ka. Ja, shikoj se gjapo ndik, e ke ti këtë që ti biesh. Je ta shoj. Jo, 7 sekonda. E kam fjalën e ke i ke rëndë? Jo, asnjëherë. E prita se tashi e ndëro. Ti ik poshtë un lart, ik në oksigjeni shpejt. Ti poshtë un lart, më duket se është light green. I'm sorry. Nga trova rrugën. Po nga trove rrugën. Ile, u regulua. Êshtë aji, birë. Mos, më, cizhe, po më ndjek, po më ndjek, po më ndjek, ika. Ule? Ika. Këtu poshtë. Në qarë vendje? Ja ta, të shiko, jam të elektriku afer, të shiko vajta të low engineer. Po më ndjekën. Help me, help. Elda. Help me. Ku je jo? Iku, iku. Iku po, s'po më ndik më. S'po më ndik më. Ik birja sa, ik birja sa, ik okay, birja sa. Okej, vajta, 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 mos i bjer, mos i bjer. Po si bjer dot. Mos i bjer, prit. Ku vajta, këtu ishe, ku vajta. Sam i sigu, po kërkoj. Sergio ishte me të bardhin, po kërkoj në qofë se i bardhi ka vdeku. Pa i po me, nuk ka mundësi të ketë degur a i. Oh, e zeli, e zeli. Nuk po më bëri gjë, nuk po të më kishte bërë, më kishte vrarë. I bje, mund të jenë dy imposter, jo, iku një imposter, gjithë oh, një imposter. Oh, jam me i Zelin, me Hion, me Sergio dhe unë, jemi tek, ku jam? Tek communication. Më duke se është e Zeli. Thua, ja të vete njërë me Sergio unë. Hajdes. Nuk jam shumë. Hajdes. Po vajte me Sergio më duke të umbeasim, po të vravi. Nuk më bëri gjë. Ky light green është i mirë. Shpejt do vëm, ti the që e Zeli ishte i mirë, apo jo? Po. Biri, biri, është ai, është Sergj. Po s'kam, vajta aty nuk s'me bënte. Se? Nuk e di. E, ta si po, e bëra. Po, e bëra një, bravo. Ta si? Sergjo. Y, po, a i përdej sa mund më kishte vrar djetër mua. Ha? Me duke se është ai, nuk jam i sigur. I sus for you, but I am not sure. Un pashu tisha e kësha vrar atë. Kita shtë më ndonë. Ky light greeni më duke se e bërja të taskon aty. O shto e Zeli ose je ti ose se ti. Un nuk jam! Didn't you see me do... Sergio. Un votov. Sergio. Të tjere nuk e di. Mas, dojte e Zeli ose je ti. Un nuk jam. E më votova, nuk e ti që po bëjnë këta. I verdi s'po votova. Kështu, ky light green nuk po votova. Është light greeni. Pra, pasi nuk ikën, nuk ikën asnjë. Ai tha skip, pa lidhje, tha ai skip. Pse mund t'jen kaq budale? Unë bë, nuk e fitojm do. Vetëm në qoftë, saj me mua. Ne të dy dorim bashkë, ai me mua. E do ndikim light green. Çdo më vrasësh ti mua. Nuk jam unë, edhe po të vras bën report. Di që light greeni. Po të jemi të gjithë bas nuk kanë qartë nga bërë. Reaktor meltdown, ajme mua. Ok, ajme në rekord, në erda, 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 erda. Mos unë do në thëmë të të shikojme pa titër. Ok, në rekord. Mire? Aha. Ok, hajtë. Se gjës më bërishë. Lartë, lartë. Këtu, pritë. Më duke se ka vrar ajt poshtë. Jo, jo, erdi, erdi. E pa kush është imposter? Lere, lere, skaq. Ajt, da vash, avash, vazhdojmë, neve nuk kemi. Ajt, bëm taske. Tasku i më është made bait. Unë kam një këtu në upper engine, këtu upper. Oh.
Ebera. Ezeli. Ezeli ishte aty. Ezeli. Oh. Më mbyllën dyert. Më mbyllën dyert. Mu hapën dyert. Hajde. Hajde bëj taskun. Ebera, tash i kam poshtë. Sergio. Bë. E bëra. Hajde mua shpejt, lëre taskun, hajde. E bëra. Duhet të vëmë në ajo oksigjeni. E shkojmë tani. Bravo, ne të dy do ikim këthe. O, bo, bo. Ku është këtë drejtë oksigjen? 4, 4, 5, 3, 4, okej. Në regu. Kur është e zeli, jo? Unë kam elektriket pa përë. Kur është e zeli? Nuk e di. Ku jeni që unë jam vejt tani? Edhe unë jam vejt! Ku je? Unë jam kafeteria. Po për mos lëviz. Po ja të bëja elektrikun. Po bërë elektrikun dhe vdesish. Pse? Më mbyllën dyert. Po se do të vinë nga mrapa, je. Më mbyllën dyert. Ti je! Ska mundësi, ga e dinje ti, unë po vinë atë elektrik. Na, ma apën. Ja ku jam unë, api lambat, shko sa rarë kisha. Po ti ishte të kisha vrarë, kisha vdekur. Ta shi kyra. Pritan. I have... Dishko ma syen. Only... Electric... Task. Eshte Ezeli. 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 A pa më një ti mo! Ishte i vetëmi që ishte me ne. Pajna kështë e vrara, e mos e bënte tasket. Jo, si ishim të gjithë bas. Mos je ti. Nuk jam un. Sergio. Se? Nuk e di. Pa lidhje o budala do umbim po të vazhda shumë. Bo... Asnjë nuk i ku. Po jo normal asnjë nuk... Kam bërë në një loj kaq të vështirë! Kush është imposteri? Ja dhe kjo është titulli i kësaj videos. Kush është imposteri? Prit të gjithë bashkë e Aldara prit. Me Gjengizi, najtë. Ore, pse duhet të bëjmë tër taske ne të fitojmë? Ja, i bëra unë. Ashtu është, unë tash i kam me të bëj. Unë kam me dy elektrikë. Kam storage-in, ajde këte. Djathas, djathas poshtë. Aba, ba. Reaktori poshtë. Atëre Sergio është i mirë. Sergio, nuk e di edhe mund të aktroj. Jo, nuk e se besoj. Unë poshtë, taj me mua poshtë. E u bë. Ua. Mu hio? A i s'ishte mene? Jo, nuk ishte mene, këta ishin. A me mua tash, do vëjmë në Med Bay. Të bëja të timen. Në regu. Fitojmë dot, në qofë se nuk bëjmë taske. Unë jam, kam dhe dy elektrik pa bërë. E mirë, po ti bërështi ato dy elektrik, do vdesësh. E bëra një task, unë do vete të bëj storage-i. E shikojmë, edhe mund të fitojmë në qofë se vazhdojmë. Ky mu hi o i bjeti jetë bre. Se e gja nuk është, se besoj. Prit, në qoftë të thot e zeli që të keqe për mua i është. Use unë isha në Med Bay po bëja të. Taskun. Ja, shikon. Gjengis fake task. Kush është, bre? Aji është. Kush? Po ti të thosht... Ezeli. Që të thosht e ty Gjengis fake task? Aji nuk ishte asë një dhonë me mua, jetë Erezi. Këtë të votoj? Ezelin, po të duash të fitosh. Aji tha, po të mësi të Gjengis... To që në ty! Umbë. Umbë. Nuk e votova ty unë. Umbë, ta ishë mëndë kini ju. Po që të bëj unë?
Po shkruaj që nuk jam unë. Nuk të votova unë ty. Po shkruaj nuk është ai. Ai është Ezeli. Ta që ai do vras njeri nga ju e mbaron loja fiton ai. Shumë kolaj. Pa lidhje. Tërë budala i tikën, po me tasken e vend t'i bje një rizile, smeru vesh. On si bje dat. Për e mo ti, këta tiret. Qarë thua. E u bëm këtë loj, lera. E di unë kusher. Wow. Unë barova tasket. E zeli më kalovi afer. Oh, oh, no, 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 mas më vrit, mas më vrit, mas më vrit. Nuk më vravi, fot, Ezeli ishte mirë. Sa ere ke thëm ti deri këtë këtë. Ezeli mirë dhe më vravi mua, pa lidhje. Ty të vravi, ja. Ku ja navigation, atë? Ja, navigacion është tu. Kjo është tasku imi fundit më duket. Unë i barova tasket ime, fix light. Fituam! Fituam! Fituam nga që përra tasku, ne! Bravo! Po kush ishte? Ishte imo, ishte light greeni. O, kësë?